Mirëmëngjes të gjithëve. Ja kur i takuam përsëri në një ditë të bekuar, do e shuaja unë, por vetëm në arsye sepse sot festohet pikërisht Bajrami dhe ne urojmë të gjithë besimtarëve musliman gëzuar këtë ditë bekuar për ju. Edhe faleminderit që na keni dhuruar paktën në mbrëmjen e kaluar gjithë ato pamje të mrekullueshme dhe sot në mëngjes në orën 3 pak na keni dhuruar ato pamje të mrekullueshme nga sheshi, që unë do doja të ndanim tani me ju. Na vijnë këto pamje nga Light Studio Agency nga LSA-ja, e cila gjithmonë përpiqet bashkë me gjithë djemtë që punojnë aty që na dhurojnë këto dhe bukura për dritarin. Ne ndjekim vetëm këto imazhe dhe këto inserte pa koment dhe rikthehemi përsëri në studio. Sheshi nuk ishte qenë kur kaq i bukur, ka qenë mbushur plot dhe herë të tjera, po për koncerta apo ngjarje të tjera, po vërtet këto pamjet janë të mrekullueshme dhe mua m'vjen mirë që LSA-ja ka qenë aty për të zhvilluar këto plane dhe të paktën për të siguruar dhe për të na sjellë këtu në dritare. Dhe faleminderit që vazhdon sjell plane të bukura dhe foto kaq të bukura. Kështu donim ta nisnim këtë mëngjes duke ju uruar të gjithë gëzuar Bajramin dhe uroj të jeni gatuar gjëra të mira sot dhe ta festoni atë me dashurit tuaj. Mos harroni nëse ndodheni larg familjarëve tuaj, shkoni në këtë ditë të bekuar për të festuar me ta. Dhe unë e nisa kështu këtë ditë sot dhe me mua sot në studio është një ftuar shumë speciale që deri ne sot do flasim për këtë sferën familjare dhe për këto asistencat që janë të nevojshme për sferën familjare. Me mua sot është Migena Stafa. Migena, mirëmëngjes. Mirë se erdhe në dritare. Si të duken studiot? Super. E bëj këtë pyetje se po reagoje pak më parë, po thoje sa bukur, sa mirë të mendoj. Shumë bukur. Un kam qenë edhe herë të tjera në studio. Kjo është sigurisht është e re. Absolutisht. Edhe duket rrisia. Duket dora. Unë ju uroj suksese. Faleminderit. Në nismën tuaj. Faleminderit shumë. Dhe faleminderit që erdhe, se e di që ke patur shumë punë paktën ditën e djeshme, që kisha ato takime. Dhe për gjithë ata që ndoshta nuk e din fare për çfarë bëhet fjalë, ne sot do flasim për asistencat familjare. Ka nga ato grupe apo sigurisht nga ato institucione të vogla dhe të mëdha që japin ndihmë për gjithë familjet, qoftë edhe për babysitting, qoftë edhe për asistencë për pastrim, për mirëmbajtje, por për më shumë do flasim bashkë me Migenën. Unë dua ta nisim diskutimin me idenë. Kur u krijua kjo ide? Kur startoi? Është krijuar para si ide, ne kemi ideuar para 5 viteve, para 3 viteve mbërritëm që ta realizonim. Ta regjistronim ligjërisht në formën ligjore në Shqipëri, duke qenë se ishte një formë e papar më parë në fushën e biznesit, se kjo është një shërbim social, por është një biznes privat, kompani private, dhe ligjërisht nuk ekzistonin forma të mirë fillta për ta regjistruar ashtu siç neve e kishim menduar në sipas modelit evropian. Pra ka patur një problem me këtë përkthimin nga sistemi evropian. Po, ka disa ngërçe në legjislaturën tonë që besoj që
me kalimin e kohës do jetë e nevojshme dhe që të krijohen, të përmirësohen. Absolutisht. Megjithatë ju ja dolët dhe ja dolëm. Ja dolëm dhe kemi sill. Më bëj me shenjë kur kesh emocione që unë ta marrë situatën me që bësha kasa. Ti që nuk e di që komode, sepse ne kemi edhe linkun. Kemi edhe linkun nëse na ndihmon Eti dhe komentojmë të dyja linkun. Linku është quajtur në fakt asistenca familjare. Unë dua të pyes për emrin. Që keni vendosur. Fillimisht neve donim të duke qenë se fokusi është tek individi, tek personi, shërbimi ndaj personit, dhe zakonisht këto janë persona të cilët familja i ka ndonjëherë të pamundur për të kujdesur vetë dhe kërkojnë një person të huaj i cili bëhet pjesë e familjes. Prandaj kemi quajtur asistenca familjare. Domethënë shërbimi ynë është në mbështetje të familjes. I vjen në ndihmë. I vjen në ndihmë familjes. Asiston familjes. Familjes shqiptare. Okay, familjes shqiptare. Ndoshta fjala asistenca nuk ishte, e kemi përkthyer drejt për drejt nga italishtja asistenca familjare, por tani fillimisht kanë hasur pak probleme, sepse asistenca ndonjëherë përdoret si asistencë sociale. Që merr një pagesë. Një pagesë. Po, po, po. Por praktikisht kemi arritur që t'ja... Tani na njohin. Edhe jo, atë momentoja, të asistosh, kjo është fiksa asistosh, jo në sensin e pagesave se ka në legjislaturën shqiptare është e përcaktuar asistenca sociale për personat të caktuar, po. Për grup moshat të caktuar që japin para. Nuk është ky rasti, kjo është asistencë sociale për shërbime. Ndonjëherë kur marrin disa zonja që janë të interesuara për punë, unë i marr në telefon dhe i them jam nga asistenca familjare, ato mendojnë që unë po i marr nga ndonjë institucion shtetror, dhe thonë, jo, i ke rënë gabim. Nuk dua asgjë. Jo, jam nga zyra e punës, i them, nga ajo zyra që ke ardhur, po. Po, pastaj aty identifikohem. Megjithatë unë kam përshtypjen që kur i thua jam Dino dhe ose jam Igena, identifikohen. Dhe më shumë sa e shndrojm pak para këtu, ne do kemi lidhje Skype edhe Dinon, i cili po na pret nga shtëpia, po rregullon pak flokët. Se kështu na tha po rregulloj pak flokët. Dino është italian apo? Është italian. Është italian, edhe është shprëngulur në Shqipëri. Në kuadrin e zhvillimit të këtij biznesi. Për dashurinë dhe për biznesin. Edhe për biznesin. Mirë shumë, mirë shumë. Dino ka goxha eksperiencë me shërbimin familjar në Itali, në veriun e Italisë, ka punuar me agjenci dhe industrim e shërbimit për të moshuar, kryesisht në Itali. Shërbimi familjar konsiston të shërbimit për të moshuar. Pak, shumë pak ka shërbim për fëmijet. Në Shqipëri, ne dhe menduam që shërbimi për të moshuar do të ishte primar. Okay. Por faktikisht ka qenë sekondar. Ka qenë sekondar për para fëmijëve? Për para fëmijëve dhe një nevojë që nuk e kishin parashikuar, është nevoja për pastrim. Për zonja, ose si ta themi, asistente familjare. Kujdestare familjare. Po, kujdestare familjare. Kujdesen për çdo gjë, për pastrimin, hekurosjen, gatimin. Kujdesi, ose asistente e zonjës është pisë. Është fiks ky përkthimi i dur. Në fakt, ajo që është e veçantë Migena dhe shumë e vura re edhe nga biseda që ne kishim përpara vendosjes në live, është profesionalizmi. Është e sigurt që ka dhe raste të tjera të agjencive të paregjistruara që çojnë për shembull zonja sanitare të cilat kujdesen, mund të përdorim këtë term apo jo, të cilat kujdesen për mbrojtjen e një shtëpie të caktuar, por nuk kanë profesionalizmin. Duke filluar, po më shpjegon dhe Migena, që te përdorimi i detergjentëve, që në përdorimi i dorezave, parashitja e këtyre sanitarëve, pra çdo gjë Edhe rrëdha e punës, sepse shumë zonja lodhen njerë zakonisht shumë, kur e bën një punë. Si me të moshuarit, si me fëmijët, si dhe me pastrimin e shtëpisë. Ka teknika, çdo profesion ka teknika, ose një metodologji të caktuar, që e bën punën dhe më efikase, dhe në kohë më të shkurtër, dhe nuk lodhesh shumë. Ju i trajnoni, apo? Ne i trajnoni. Çfarë përmban trajnimi? Trajnimi... Së pari pajiset me certifikat, konsiderohet profesion. Ne shërbim edhe si qendër formimi profesional. Trajnimi për të moshuarit, kujdesi për të moshuarit në shtëpi dhe kujdesi për fëmijët. Zonjat, tani kemi filluar të trajnojmë edhe për pjesën e pastrimit. Duke parë rezultatet dhe kemi vënë re që është shumë e nevojshme, trajnimi, duke filluar që nga detergjentët, po? Pajisjet, cilat pajisje mund të përballojnë një lloj detergjenti të caktuar,
Dorezat. Vendosja e dorezave. Bajtja e dorezave, ndonjëherë zonja, me gjithë respektin që kam për ta, dhe i falenderoj në këtë rast, e bëjnë punën me aq pasion sa harrojnë ndonjëherë dhe kujdesin ndaj vetes. Harrojnë që këto detergjent mund të jenë të mëshëm për duart. Ku çalon më shumë e gjithë kjo pjesë? Ngjena, ku çalon më shumë? Ku është problemi kur ju i çoni këto zonja dhe jo vetëm zonja në këtë rast, ku qëndron problemi te profesionalizmi i tyre? Fakti që ndonjëherë për shembull kërkojnë të shkputen se kanë një problem familjar etj. Para nuk e mendojnë të arsysh, nuk e mendojnë të nevojshme të trajnohen, sepse pretendojnë që janë zonja dhe kanë rritur fëmijët e tyre ose kanë mbajtur vllajin ose babain ose vjerin në shtëpi dhe dinë ta bëjnë punën. Dhe është sfidë për neve që ti orientojmë drejt trajnimit. Për zonjat ndoshta konsiderohet humbje kohe të trajnuarit. Dhe gjatë trajnimit, sepse trajnimet i zhvilloj vetë për të moshuarit, ka zonja që kanë qenë infermiere, janë infermiere të dalë në pension, ose kanë punuar për 15 vjetësh me të moshuar me demenca. Dhe gjatë trajnimit thonë, wow, nuk e dija këtë, po ka që tjesht, pas ka qënë, se ka dhe teknika të manovrimit të trupit të një personit të shtrirë, ose edhe jo të shtrirë, po zakonisht trupi kur të moshuarit rëndohen, trupi lëshohet edhe pesha dy fishohet ose tre fishohet dhe duhet një teknik e mekanikës të trupit në mënyrë që të mos dëmtoj shpinën kujdestarja. Po, se kjo është më rëndësishme, se ndonjë e harrojnë zonjat këtë dhe shumë të tjerë që kujdesen për këtë të moshuar, harrojnë që ndonjë kujdesi për veten është kryesori pavarësisht profesionalizmit. Dhe jo vetëm kujdestarët, po dhe familjarët e të moshuarve, kur përballen me një të sëmur në shtëpi, pësojnë hernie diskale ose nervi sciatik, dëmtohen nga mënyra se si e ngren. Nuk nevojitet forca. Se sa teknika? Nuk është forca, është thjesht teknik. Pra klienti lidhet me ju, ju i siguroni këtë personin cili mund të ofrojë shërbimin? Ne gjithashtu shërbim edhe si këshillues, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për shërbimin e të moshuarit ose të fëmijës. Ajo është diçka që zakonisht shkon, i moshuari e pranon kujdesin, edhe fëmija e pranon kujdestaren. Ndonjëherë duhen përshtatur karakteret e familjarëve që kërkojnë shërbimin, jo personit që merr shërbimin, me kujdestaren. Ju e përpishni ti sinkronizoni? Ne përpishni që të gjejmë një ekuilibër midis specifikave të karakterit që ato kanë. Për këtë, na nevojitet jo vetëm që t'i bëjmë një intervistë, por na nevojitet që dhe t'i njohim gjatë trajnimit, të dim 5 karakteristika bazë të karakterit të tyre, pikat e forta, pikat e dobta, dhe ku mund të hynë në punë këto veti të karakterit. Nuk ka njerëz të mirë ose të këqinj. Ka njerëz që përshtaten me diçka ose njerëz që nuk përshtaten me diçka. Ka patur nga ato klientë që thonë, dua këtë person për timat apo për timë dhe dua me këto karakteristika, tjetë kështu. Ka patur klient fëmijë. Klienti ynë është fëmija ose i moshuari. Personat të cilët e përzgjedhin kujdestaren janë fëmijët ose prindët. Dhe ka patur persona që prindi ose fëmija i të moshuar i ka përzgjedhur dhe klienti i ka refuzuar. Ah, personi i cilën po merr kujdesin, e cilësojnë, po merr shërbimin. Okay. Kemi pasur në rastin e dy vajzave të vogla, të cilat refuzuan tre zonja. Dhe ishin zonjat që e lënë punën, sepse ishin vajzat shumë të lodhshme. Okay. Faktikisht, neve filluam të kuptonim ku po gabojmë ne. Sepse zonjat që kemi dërguar ishin shumë të mira dhe kishin referenca shumë të mira në vendet e tjera. Ato vajza, dy vajzat, ishin në një moshë që donin të lodhnin. Okay. Donin shumë lojën dhe zonjat që kishim quar ne nga vetë mosha, nuk është e kishin me shumë. Në momentin që përzgjodhëm një vajzë të re, që sa po kishtë mbaruar studimet për shkenca sociale dhe kishtë bërë një kurs për animatore sociale, familja ishte pak hezitu se po di ajo të është ka ishe re, ajo më basta nuk di. Ta provojmë njëherë. Me atë, ramë rahat të gjithë. Edhe vajzat ishin shumë të urta, shumë të mira, shumë shembullore. Të gjithë të lumtur. Se gjetën personin e duhur. Jo, këtë drejtë që duhet përshtatur dhe nga ana karakteriale, dhe siç po thonin fiks ka shumë shërbime në cilën ofrohen. Ne do kalojmë në disa imazhe me Gena, i komentojmë të dyja së bashku, sepse jam e sigurt që jo vetëm personat të cilët kanë fëmijë, pra prindër në këtë rast duan të marrin një shërbim të tillë, por kanë përshtypjen që edhe ata fëmijë të cilët duan të marrin kujdes për prindërit e tyre, sepse ka shumë të tillë puna
etj, ka shumë angazhime dita. Është e pamundur. Në momentin që i moshuari kërkon shërbim, kërkon një shërbim 24 orë. Ja, do kalojmë në imazhin e parë fare për ta komentuar pak. Babysitter. Ne garantojmë kënaqësinë e klientëve tan dhe fëmijëve të tyre. Babysitter është e përzgjedhur nga ne, përgatiten për të punuar dhe pastaj shkojnë dhe i ushtrojnë këto shërbime tek fëmijët. Sa kohë për shembull merr? Unë do të bëj dy pyetje lidhur me çdo shërbim. Sa kohë merr për shembull për një person të caktuar, për një vajzë apo një djalë që shkon dhe asiston këta fëmijë dita atje? Pra sa është orari i punës në një familje? Varet, në rastin e fëmijëve, zakonisht babysitteri duhet të mbuloj orarin që nëna ose babai ose prindët nuk janë në punë. Okay. Bëhet fjalë për 8 orë në ditë ose pak më shumë, se llogarisim edhe kohën që prindi do kthehet në shtëpi. Por ato e konsumojnë drekën atje, nuk thonë. E konsumojnë drekën. Drekën atje, pra nëse në shtëpinë e tyre thjesht kujdesen për një fëmijë. Thjesht kujdesen për fëmijë edhe ndoshta edhe pak punë shtëpie, sepse fëmia duhet ushqyer, lavatriçe ose duhet ndruar. Absolutisht. Duhet pastruar ambientin, janë të lidhura. Është një zëvendësuese e nënës. Një person i dhimbshur, sigurisht që duhet të jetë një person i dhimbshur, se kjo është një punë që bëhet me zemër, si për fëmijët edhe për të moshuarit. Nëse nuk e do si profesion, është e pamundur, nuk pra, dhe për frustrohen. Po, dhe për këtë gocat e reja duhet të sillen sikur janë nëna. Vajzat e reja i vjen natyrshëm loja dhe janë më të përshtatshme ndoshta për fëmijë më të mëdhenj, mbi 3 vjeç. Ndërkohë për këta të vegjët duhet të vegjët duhet instikti, duhet ai instikti jamsi, sepse fëmia i vogël nuk flet. Dhe duhet ta kuptosh kur mund të ketë temperaturë ose kur ka diçka. Është përgjegjësi shumë e madhe. Është përgjegjësi shumë e madhe, por që është një shërbim i nevojshëm. Zakonisht kjo është bërë edhe më përpara dhe me persona jo të kualifikuar në agjenci dhe me persona që nuk kanë bërë kurse, dhe nuk është e thënë që një zonjë, një grua të bëjë një kurs për të kujdesur për një fëmijë. Absolutisht. Gjatë kursit ne i mësojmë disa teknika sjellje, sjellje profesionale. Edhe diçka, një vështirësi që kemi hasur është mungesa e kufinjve që kanë edhe klientët me kujdestarët edhe kujdestarët me klientët, sepse është një person që shërben në familje dhe shumë e vështirë të trajtohet në mënyrë të ftohtë, sepse do kujdeset për njeriu më të dashur. Por nga ana tjetër, në momentin që një kujdestar vonohet ose nuk vjen në punë, shërbimi, ne si agjenci ofrojmë fleksibilitetin e të zëvendësuarit. Okay. Sidomos në rastet e të moshuarve, sepse të moshuarit nuk mund të lihen vetëm. Kemi zonja gjatë gjithë kohës, edhe nga ato që bëjnë trajnimin, që janë të gatshme edhe vullnetarisht për të punuar dhe për të parë punën, por gjithsesi jemi duke u përpjekur që t'i mësojmë edhe gjatë trajnimit disa sjellje profesionale, qoftë edhe teknika sjelljeve në një intervistë pune. Sepse ka zonja shumë të mira në punë, por që nuk din ta demonstrojnë ose ta manifestojnë atë me gjuhën e trupit, komunikimin verbal. Ndonjëherë nuk kanë fajste, nuk i ka rënë ndonjëherë rast të bëjnë intervista të tilla. Megjithatë, një gjë është e sigurt për të dyja palët, si punë marrëse ashtu dhe punë dhënësi, që përgjegjësia është e barabartë, sepse kur një klient ka një problem me atë që ju keni dërguar, pra me personin që ju keni dërguar pjesë, absolutisht ai do ju kontaktojë ju, do të thotë që ky është problemi, këtu çalon e gjithë gjëja. Megjithatë, ne do kalojmë pa këto imazhet, edhe që të komentojmë njëra pas tjetrës. Për shembull, e para është babysitter, e tjetra është punoni me ne. Pra ju jeni edhe kompani ku mund të kërkojnë punë dhe të ofroni këtë. Po, personat që ne i trajnojmë, ne e kemi të mundur që të ndërmjetësojmë për punësim në tregun e punës. Okej. Okay. Për zonjat. Jeni si një lloj ndërmjetësi, Okej, okay, shumë mirë. Pakën e ofroni dhe këtë shërbim, jo vetëm ndihmoni, por në këtë rast ndihmoni dy fishtë edhe ata që duan punë. Kalojmë në imazhin tjetër për ta komentuar edhe këtë imazh, për të parë se çfarë shërbimesh ofron fillimisht në këtë link që ju keni, pra në websajtin tuaj ju e keni shpjeguar se si lindi kompania juaj, çfarë shërbimesh ofron aty dhe sigurisht pastaj tregoni që është një përvojë ose një ndërthurje e përvojës italo-shqiptarësh. Ne do të diskutojmë pas pak me Dinos apo ta kemi në Skype se që po na pret me ngashërim. Okej, okay, kalojmë në imazhin tjetër. Shërbime tani. Ndalojmë pak te këto shërbime dhe t'i komentoj me një fjali të gjitha. E para është për të moshuarit. Për të moshuarit që janë ndoshta një kategori shumë delikate, lidhur dhe me ndonjë problematikë shëndetësore që ato mund të kenë. Kanë shumica e të moshuarve mund të kenë një kondicion kronik. Por ka dhe të moshuar që kanë polipatologji, domethënë sëmundje që shoqërohen njëra tjetrën dhe janë gjithashtu edhe të vetmuar. Në rastin, personi kur del në pension,
humbet, fillon të humbas përveç anës financiare, fillon të humbas edhe rrethin shoqëror. Në moshën e tretë shumë të moshuar humbasin edhe miqtë e tyre, edhe humbasin partnerët. Absolutisht. Humbasin edhe fëmijët e tyre. Në rastin e pandemisë COVID kemi pasur edhe ne që I njohim shumë pak të, disa të moshuar, cilët kanë humbur jetën, jemi ndier, kemi ndier mungesën e tyre. Një familje aty. Si familje. Të gjithë bashkë. Absolutisht, dhe të moshuar ndoshta është ajo kategori më e vështirë për të menaxhuar, duke qenë se kanë problematika shëndetësore krahas moshës së tyre ose vështirësive fizike. Okej, kemi tjetër asistencë specializuar, po kjo për çfarë është? Këtu hyn kualifikimi I zonjave tona. Asistenca specializuar tek personat që vuajnë nga demenca, për shembull, është shumë e nevojshme që personi që I shërben të ketë një tonë zëri të caktuar, disa sjellje të caktuara, disa gjuhë trupi të caktuar dhe shprehje të caktuara në mënyrë që t'ia bëj vetes më të lehtë punën. Dhe personet që vuan nga demenca. Dhe në fakt është një nga ato smundje ndoshta më të vështira për tu shumë të vështira për tu kuptuar sepse ne nuk kemi shumë informacion. Nuk kemi informacion dhe personi është një sëmundje e trurit. Domethënë është dështim I trurit I cili është progresiv. Mund sjellë në agresivitet, mund sjellë në humbje të kujtesës, të familjarëve gjithashtu. Humbje të shisave, të ndjesive. Dhe rikthim të moshës, të kam parë një film shumë të ngjashëm me këtë që po thua me një asistent familjar gjithashtu, që personi ishte kthyer vite pas pra, po bënte rolin e fëmijës në këtë rast. Po, është në atë moment dhe duhet trajtuar në atë moment, sepse ne zakonisht refuzojmë që të hymë në logjikën në realitetin e atyre. Por përpiqemi që t'i sjellim ata në realitetin ton. Ajo thotë një moshuar thotë nuk kem në shpinë time. Po. Nuk është e kohë që ti thuash po, je në shpinë tënde sepse nuk po, zakonisht shej realiteti I saj është është mirë që ju I bëni dhe këto që I bëjmë këto live në fakt që të kuptojmë që ndoshta jemi pranë gjyshërve tan dhe ka të sa shenja që ne si kuptojmë por që duhet marrë asistencë. Prandaj vjen ndihmë të asistuarit, të ardhurit në ndihmë. Gjithashtu refuzojnë, të moshuarit refuzojnë që të marrin një kujdestare në shtëpi. Edhe kjo është një nga vështirësitë që ne kemi hasur, sepse fëmijët kanë ardhur, kanë marrë asistentën dhe ato e kanë përzënë. Edhe këtu ka disa teknika sjellje me të moshuarit që hyn në punë për familjarët dhe për kujdestarët. Gjithashtu edhe teknika të manovrimit të trupit janë shumë të rëndësishme. Okej. Edhe tek personat e paralizuar ose personat e shtrirë në shtrat, duhet ripozicionuar trupi në një mënyrë të caktuar në mënyrë që të shmangen plagët dekupituese. Kujdesi, përderisa nuk ka kur për sëmundjet, ka kujdes. Absolutisht, dhe shumë e nevojshme që këta të moshuar të kuptojnë që po I jepet ndihma, se ndonjëherë refuzojnë edhe kur vjen një huaj. Pastaj ka dhe raste kur ti ndryshon personin për cilën po I shërben dhe aty ata bën më agresiv se janë mësuar gjithmonë me një person që I kujdes. Ose me një pjesëtar të familjes, zakonisht me vajzën. Akoma dhe më keq pastaj. E do vajzën aty 24 orë, nuk I bëhet mbar me dikë tjetër. Derisa hyn një kujdestar e cila ka aftësi për ta bërë për vete të moshuarin. Edhe ato aftësi janë të lindura. Dhe ato nuk mund t'i mësojmë në kurs. Duhet I kenë këto goca sepse duhet të bëjmë për veten në këtë rast një të moshuar I cili ndoshta nuk njeh familjarët e tij. Është një temë shumë delikate, unë duhet ta rrisim vëmendje dhe qëndronin pak sepse asistenta familjare dhe jep gjithashtu edhe këtë shërbim për persona të cilët kanë problematika të tilla ose aftësi të veçanta. Ose për persona të cilët jetojnë vetëm dhe fëmijët janë në emigracion. Kemi pasur shumë raste ku fëmijët e kanë besuar tek ne maman ose babain ose të dy prindët për arsye se neve nuk e lëm asnjëherë vetëm. Okej, pra gjithmonë ka një person aty. Ka pasur më përpara ka funksionuar ky shërbim, ka qenë gjithmonë ka ekzistuar në forma të tjera, me një të njohur, me një fqinj, me një të afërme, por në momentin që ky shërbim I besohet agjencisë, sidomos kur fëmijët nuk janë këtu, jetojnë në shtetet, neve merremi me menaxhimin e rastit. Në qoftë se nuk vjen kujdestarja që është aty, sepse edhe ato janë njerëz dhe kanë nevoja për të bërë një ditë pushim ose kanë evente familjare, mund të sëmuret edhe kujdestarja.
Absolutisht. Pra mund të ketë raste nga të gjitha dhe duhen parashikuar të gjitha këto problematike. Po, ne zëvendësojmë. Po, kalojmë në imazhin tjetër për ta komentuar dhe këto shërbim që ofrohet Eti dhe më pas. Ah, po, doja të jepja disa sugjerime, prandaj më shkruajta këtu nga linku që ju keni. Është adresa, është numri i telefonit dhe emaili për gjithatë që na ndjekin dhe kanë një problematikë të ngjashme dhe kanë nevojë për një asistent. Absolutisht do kontaktojnë këto tre sugjerime dhe orientime dhe më pas do marrin përgjigjen e nevojshme. Kalojmë në imazhin tjetër. Ka marrë ndonjë gjë tjetër lidhur me këtë? Jo, s'pas ka marrë. Ok, në këtë pjesë të parë unë doja që t'jepe një informacion përgjithshëm i gen për përgjithë shërbimet që ofron dhe pastaj ne do kalojmë te thënia e ditës që do t'i shikojmë të dyja njëra pas tjetrës se më kanë pëlqyer shumë. Por fillimisht dua që të lidhemi me Dinon, i cili po na pret. Shpresoj të jetë dhe ti ke rregulluar flokën. E ka rregulluar, sigurisht. Ok, nëse do ta kemi Dinon në moment, më thuaj të lutem, ndërkohë ne komentojmë thënien e parë sapo të bëhet lidhja gati. Për shembull, thënia e parë është kujdestarët e të moshuarve janë vazhdimisht duke mësuar. Dhe është e vërtetë, është një proces që shkon gjithkohës duke mësuar. Ka pasur në rast kur këto vajza të cilat kanë asistuar të moshuarit kanë thënë, "Mikena, unë mësova këtë gjë?" Po, në një rast me një plagë dekupituese, janë plagët që krijohen në momentin që njeriu nuk lëviz për një kohë të gjatë. Po. Dikush i kishte thënë në telefon një kujdestare që ka dalë dritar. Okej, okay, po, do. Që aloe vera është shumë e mirë për shërimin e plagëve dekupituese dhe e provuam, sepse funksionoi në mënyrë perfekte. U shërua plaga dhe këtë kujdestarja e transmetoi këtë informacion edhe në agjenci tek ne dhe ne ja kemi rekomanduar të tjerave. Në fakt aloe vera ka që, super veti. Diçka që se kishin marrë edhe ilaçe antibiotik në Itali, familjarët, por nuk ishin funksionuar. Aloe vera dhe vajulliri. E dëgjua, të gjithë ishte parandishëm, nëse keni ndjenjë shqetësim, është sugjerimi i mirë. Super, dhe ne ja kemi rekomanduar. Ne gjithmonë mësojmë nga njëri tjetri. Dhe është mirë që të mësojmë nga njëri tjetri dhe të dëgjojmë njëri tjetrin për të patur informacione më shumë. Prandaj ne do të dëgjojmë Dinon tani, të na thotë si lindi kjo ideja. Dino, përshëndetje. Mirëmëngjes në sakt. Si je? Përshëndetje, mirëmëngjes të gjitha. Mirëmëngjes. Shumë bukur backgroundi. Komplimente, ke gjetur në mënyrë perfekte. Jo, pamje nga Tirana. Pamje nga Tirana, shumë mirë e the. Dino, e para e njërë sa kohë ke në Shqipëri dhe dyta si e ke mësuar gjuhën Shqipe? Oh, po. Jam nga 4 vjetë këtu në Shqipëri, në Tirana, fatikistë. Edhe së cërë që Mirena me ka mësuar gjuja, sepse me ka nëmuar dhumë. Dhe dhumë, po shuë shumë më nërën se si ti e fletë gjuën Shqipe. Unë duat pyes direkt për asistencën familjare. Si lindi ideja bashkë me Mirenën? Ne kishim takuar në të një seminario, unë dhe Mirena, edhe Mirena me ka në flasë për projekti në Shqipëri. Sepse unë kanë kalu në eksperienca në Itali, kisha një agenci si për kujdestare për të moshuar në Padova, e për 5 vjetë, edhe kemi, avevo, kisha eksperienca. Kisha përvoj. Falë, ma, Shqipën Dino, este... Jo, je super, unë jam duke habitur dhe surprizuar, Dino, je super mirë. Shqyrë. Pra, eksperienca që ti kishe në këtë seminar që ndodhe në Italit, bërë dhe të kryo lidi në Mirenën për të hedhur këtë ide. Po, pra. Dhe ne kemi në fakt një shkrim, Dino, ja do të ndimojë unë pak që dhe ti të redaksorës disi, është një shkrim që ne kemi bërë në dritare për ty dhe Mirenën, të dy se si e keni nisur këtë, nëse na e mundëson pak edhe këtu tek fondim që ta kemi atë shkrimin. Dritarja ka shkruar për ju si për çdo të ftuar tim rastësisht, por jo dhe aq rastësisht, dhe ka thënë që kjo është një nismë shumë e veçantë e juaja. A ka patur vështirësi? Po. Po. Do ta vazhdoni në... Po, vazhdo, ka pasur vështirësi? Okej. Po, ka... Kiste pak e vështirë këtu, sepse njerëse nuk e di tipo e asistenca tu në Tirana, sepse nuk e njohë që ka agjensi që të ndimoj në spije, dhe të ndimoj jo vetëm për persona, të ndimoj edhe për solucione, sepse... Zgjike. Kur ti keni një... të moshuar në shtëpi, diçka të reja, e ti nuk e di teknika, nuk e di pse ka disa komportamenti, edhe ne jemi këtu edhe për ndihmuar familje, jo vetëm për të gjeta kujdestare ose babysitter.
dhe sa mirë që e themi për të ndihmuar familjen, për të asistuar familjet. Cilat janë shërbimet, nëse besoj e kuptoj këtë pyetje, cilat janë shërbimet që pëlqehen më shumë, që preferohen më shumë? Pa, qëllimi për babysitter është pëlqen më shumë, sepse për familja, për fëmijë, për të rritur fëmijë, për të rritur në një mënyrë më të mira, me edukata, me disiplinë pozitive. Disiplinë. Më pëlqen që plotësoni njëri tjetrin. Më pëlqen që plotësoni njëri tjetrin dhe kur po flisemi me Migenën në telefon, ta Migena, dino, je shumë mirë sepse ti je në shtëpi, ndërkohë që unë kam ardhur këtu, jam detyruar të vi këtu. Dino, unë doja të bëja edhe një pyetje tjetër. Cila është ajo diferenca e asistencës familjare në Shqipëri përkundrejt asaj italiane? Ka ndonjë diferencë? Po, ka një diferenca shumë interesante, sepse këtu e shqiptari që punon për shqiptari. Që kjo e me të mira, sepse shqiptari një tradicione, një kulturë. Po, kishim një problem të vogël me lidhjen Skype. Pra po thua që këtu shqiptare punon për shqiptare. Po, gjuha nuk është problem. Po, edhe shqiptare e një tradicione, e një kultura, e një të gjitha manjera, e një gatimi, një loj. Dhe me të në Itali e se kujdestare të uaj, edhe nuk e një kuzina, nuk e një gjuja, ka një problem. Kanë vështirësi, kanë vështirësi, ma tja jashtë ka dhe shqiptare që punojnë për zonja italiane apo për familje italiane. Diçka tjetër që kisha shumë interes të pyesja është sa lehtë është të punosh me Migenën? Migena Pytje interesante. Kjo është pytje shumë interesante, shumë e vështirë, sepse në kam përshtypje se është pak e vështirë të lësh këtë anën profesionale në punë dhe pastaj atë. Apo pak e vështirë. Si e menaxhoni ju, kohën? Ja të përgjigje Dino më mirë. Po, çike vështirë, sepse unë kam eksperienca, edhe të vjen e vështirë, kupton, kur ka një persona me eksperienca, sepse ti mendoj për të mira, edhe pastaj me mire besojnë e eksperienca, dhe diçka të reja, sepse edhe unë në Itali kam bodi një loj ideja dhe Migena, sepse Migena besoj për një solucione pranushme, ma pastaj eksperienca të ndryshon. Dhe doja të bëja edhe një pyetje për ta përmbyllur bashk lidhjen, doja të bëja një pyetje lidhur me atë që ka ke mësuar nga Shqipëria. Çfarë të ka mësuar ty Shqipëria? Personalisht e unë e punën? Profesionalisht parën, pastaj profesionalisht? Profesionalisht e kam mësuar për shumë interesante manjera si shqiptari dimoj me familje. Sepse kur shqiptari dimon të një manjera shumë të forta. Dimon shumë? Po. Ndimon pa kushte, i themin e këtu. Ndimon pa kushte, pa ko, pa orar. Po, brava. Ndërkohë, nga ana personale? Nga ana personale, ishte më interesante, me pëlqen, kam mësuar që për kupton njerëse dua shumë empati. Për të kuptuar njerëse? Duhet futesh në lëkurën e shqiptarit për t'i kuptuar shqiptarët. Dino, nuk është e ashtë thjesht. Edhe ka shumë kultura këtu, ka në shumë tradicione, familje dhe persona shumë tradicionale, edhe kjo është një diçka shumë të mira. Ndërko, planet, po të bëjt dhe këtë pyetje në fund që a bëjt gjithdo të ftuarit, planet për ndonjë 5 vjeçarë të arshme, pra cilat janë planet që synoni për këtë asistencë familjarit, asgjeroni më shumë për shumë bukjosht edhe në Tiran, apo është në gjithdo qytetë Shqipëris? Kryesisht Tiran. Kryesisht në Tiran. A me ndoni të asgjeroni në gjithdo të sejpë të Shqipëris? Po, kam i plani për asgjeroni të gjitha Shqipërinë. Dhe së shpejti, apo jo, Migena? Migena, ke ndo një pyetje për t'i bërë Dino, që se ke bërë në një? Dino, te ka jo pjesa e bashkëpunimit bashk, do me thënë, ka ndo një gjë, se unë kam suar shumë nga Dino, dhe nga eksperienca e Dinos, dhe nga kultura e Dinos.
Dhe nga mënyra se si Dino, po edhe të huajt në përgjithësi, I përcaktojnë shumë qartë kufijtë të tyre që në fillim, edhe është shumë e vështirë që të krijosh mosmarrveshje me, me Dinon. Po ti ke mësuar ndonjë gjë nga unë? nga ne? Po pra, pikërisht kam mësuar që este persona që bë diferenca në të gjitha, pikërisht në puna, sepse është personi që bën diferencën. Po. Po, po, po. Sepse Migena është një persona shumë empatike edhe vjen për e bë të gjitha për të mira. Edhe nisëm për të mirë, po. Kjo e, po, e, kjo e shumë rëndësishme në puna për kujdes në familje. Ushqimi i preferuar shqiptar, do të më thuash qytetin e preferuar në Shqipëri. Ushqimi i preferuar time? Po. A, ushqimi i preferuar time në Shqipëri është në pjatë elbasani e tavë me kosi. Tavë me kosë. E gatuan ti me kosë? Jo. Mami. E gatuan mami. Okej. Okay. Të pëlqen tavë me kosë? Ti pëlqen? Po. Po unë jam nga Elbasani dhe... A, ti jenë me origjin nga Elbasani. Unë jam me origjin nga Elbasani okay. dhe... Kjo e shpjegon të gjitha. Kjo duhet jetë dhe qyteti preferuar Besoja, apo jo tina. Dhe qyteti preferuar Elbasani. Po. Si e thak, po, se duhet jetë Elbasani. Pa tjetër. Dinon, do një plan për të thuar në Itali për pushime? Jo, besoj jeni këtu në Shqipëri edhe për pushime. Tani në Italia ka shumë problema, sepse ka është mbulur për problema për pandemi. Edhe si ke vestir tani pushime për Itali? Por me që të atë ti të vazhdosh ta perfekcionosh gjuhën tënde, apo gjuhën shqipe po them, më duk se ku ishte gjuhën jote fiks. Gjuha shqipe të kanë ndihmuar, Dino, për të kuptuar shqiptarët? Po, po, shumë. Dino, rishtazi ishim në Veri të Tiranë, në Laç, kemi po? Ndaluar një ditë, dhe mësoj disa fjalë të reja aty, të cilat... Dhe gjuha shqipe shumë e veçantë sepse është një koncept thuhet vetëm me një fjalë. Dhe ishte shumë interesante. Ai ban mund Dino ato fjalë që mësoj? Po. Po, kam mësuar turit ndera. Si është turit ndera? Turit ndera. O, pas kam mësuar të durën. Po tjetër? Një fjalë shumë dhe truj zoti. Të ruaj zoti. Bravo, Dino, jeni rrugën e duhur për të mësuar ato që duhet në Shqipëri. Edhe diçka tjetër që ta përmbyll të gjithë diskutimin bashkë, t'ja dhe ty kohë të relaksohesh disi, do jetë pjesa për kohën e lirë që kemi Migenën. Keni kohë të lirë apo shumicën ju a merë ana profesionale? Jo, kemi kohën e lirë, të lirë. Dhe për qeni të didi? Disa plana e dhe personali. Okej. Okay. Dini do më thënë dhe uthtoni së bashku, kaloni kote Po, kemi edhe miqësi, kemi goxha shoqëri, kemi krijuar edhe rishtazi, vazhdojmë edhe njohim. Puna që bëjmë na lejon të takohemi me persona të rinj. Absolutisht. Të mungon Italia, Dino? Mungon Itali, po. Çfarë mungon Siguri? Më shumë? Mungon kultura, ma mungon sepse kanë rritur në Itali edhe me mungon zonën time. Zona veriore, apo në veri të Italisë. Okej. Okay. Dhe për asistentën sociale doja të pyes edhe një pyetje të fundit fare, ta premtoj. Doja të pyesja pak për asistencën familjare që ju keni krijuar. Cili ka qenë synimi kryesor? Pra, më arsye sa mban mend ti dhe pse duhet persona të zgjedhin asistencën familjare? Sepse si ka thënë edhe përpara, e persona që bën diferenca. Dhe me të jemi ne këtë dhe bë ndryshimi në shërbimi, jo vetëm kujdestare që punon në spi ose babysitter që punon në spi, sepse e rëndësishme është të bë një puna organizuar. Kur është organizuar, është mirë. Edhe sigurisht familja është kënaqur dhe një puna organizuar të një manjere mirë. Dhe shumë falenderit Dino që ti ke qëndruar në Shqipëri për të na krijuar asistencën familjare bashkë me Migenën sigurisht dhe për ta çuar atë përpara që të na jepni shërbime profesionale. Kjo është më rëndësishme. Të falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Shpresoj të jesh kënaqur.
Ditën e mirë. Faleminderit. Do ta sjell Migenën pas pak. Rofsh. Faleminderit shumë, Dina. Të përshëndesim. Migena, unë doja të pyesja pak për këtë rubrikën e re që ju keni në pjesën e Instagramit, thënia e ditës. E përdorni këtë rubrikë? Ai kalojmë dot deti këto imazhet njëra pas tjetrës të rubrikës, thjesht për të sjellë ndërmend që është një rubrikë shumë interesante në Instagram. Ju keni edhe një Instagram Asistenca Familjare me të njëjtin emër, edhe Facebook Asistenca Familjare, pa. për të dhënë disa ide ndoshta motivim të përditshëm. Po, janë edhe disa nga thënjet janë të klientëve tan. Okej. Okay. Ne i pyesim vazhdimisht, unë i pyes. Qëllimi i jetës ose të moshuarit kanë disa mendime shumë të urta. Edhe neve duam të ndajmë. Pa e ndar emrin dhe pa e çliruar privatësinë e personit, por për shembull bëni gjëra të vogla me dashuri të madhe dhe shpreha Nën Terezës. Gjëra të vogla me dashuri të madhe. Dhe kalojmë te imazhi tjetër. I kalojmë njëra pas tjetrës eti për të dhënë vetëm një ide dhe një ide të përgjithshme. Fuqia nuk vjen nga ato gjëra se nuk më lejon monitori ta lexoj. Që mund të bësh? Mm-hmm. Por duhet ka përcyer ato gjëra që ndoshta nuk mund të bësh, duhet të jetë. Një intuit e përgjithshme ime më lejon ta lexoj. I kalojmë edhe të tjera deti për ata që po na ndjekin, ndoshta duan ti shikojnë koha e shpenzuar me familjen, është e vlefshme. Në çdo sekond. Okej, okay, ja plo, po plotson njëra tjetrën në vështirësi të shprehjeve. Është shumë e rëndësishme. Dhe Migen, me gjithë këto shprehje dhe me gjithë këto asistencë sociale, po them unë që e keni bërë jo vetëm emri, po në gjithë asistim që ju i keni ardhur familjet. Mendon se kjo po them nisë që ju keni marrë do vazhdoj për një kohë të gjatë dhe si mendoni ta zgjeroni? Do vazhdoj për një zgjerimi bëhet fjalë që të zgjerohet në rrethet të tjera. Neve kemi pasur kërkesa nga rrethet të tjera për kujdesin e të moshuarve dhe jemi përpjekur me nëpërmjet kujdestarëve që kemi që mund të jetë me origjinë nga Durrësi, fjala vjen, nëse ka ndonjë shoqë aty. Edhe okay. Jemi përpjekur të ndihmojmë, por që është e nevojshme që ne të jemi në qytetin ose personin që do punojë në qytetin përkatës të ketë metodologjinë tonë. Dhe shumë mirë që ajo bën diferencë. E mendon që kur ke persona atje bëhet dhe më e lehtë. Unë uroj që asistenca familjare të arrijë në çdo cep të Shqipërisë dhe për ato zona të vështira që po mendoja tani që mund të kenë nevojë. Ndërkohë na thot Lorena, të lutem na përshëndet pak Migenën dhe Dinon. Lorena Fjolla. Oh, faleminderit. Përshëndetje Lorena. Të përshëndesim Lorena. Kemi dhe mesazhe nga çdo person tjetër i cili falenderojnë që jeni aty dhe që jepni këto mesazhe. Faleminderit. Më ikë është Migena. Unë doja që të jepja një surprizë të vogël për të shkruar diçka dhe për ta lënë kujtim. Te ai bloku lart bloku, domethënë ndodhet një kuti druri, brenda kutisë ndodhet një stilolaps, se po e bëj si një kuti magjike. Dhe no, duaj të shkruash diçka te ai bloku ynë dhe ta lësh këtu kujtim në dritare. Sa të bëj unë një prezantim të vogël të personazhit që do të vi dhe do mbërri në studiot e dritare TV tani. Në fakt kam bërritur. Në fakt kam bërritur gjithmonë dhe ka qenë gjithmonë në dritare. Po quhet bloku i sekreteve, po tani po e bëjmë bloku i përjetimeve ne. Shkruaj diçka çfarë të duash, Migen, por të në emër të Dinos të lutem. Ju dua të dyve aty të ju kem kujtim. Dhe si thua, personazhi do vi tani në studio sapo më keni atë largohet. Është shumë interesant sepse e keni padur në çdo moment në dritare TV dhe në dritare.net, edhe në websajtin ton dritare.net. Edlira Ruzi, gjithë e njihni sepse Edlira na kënaq me gjithë recetat e saj të shishme, na kënaq me gjithë videot që realizon dhe madje na ka bërë një vizitë shumë të bukur me bebushën e saj. Këtu në ambientet e dritares, vinte aromë bebushe në dritare dhe unë kisha kohë pa parë një bebë të vogël, edhe kur po rrinte Edlira aty po mendoja sa mirë Edlira ka profesionalizmin që të na gatuat dhe të na dërgoj receta pavarësisht lodhjes që mund të ketë me fëmijët e saj. Dhe Edlira në fakt e keni të plot edhe në Dritare TV. Nuk e di nëse e dini këtë apo jo, por në kanalin tonë në YouTube keni një playlist të veçantë të Edlirës, gatime në Dritare quhet, ku ju keni çdo video të recetave të gatuara prej saj. Ne do ta kemi në studio sepse më ka thënë që ka bërë një lloj, po them un, eksperimentimi me një formë tjetër baklavaje. Baklava ka bërë Lorena, se do harroj dhe do thotë gjë sepse s'ma përmendën që un kam bërë baklava, dhe na ka premtuar Lorena që do na sjellë këtu. Lorena, ti ke sjell baklava, nuk e di nëse ka sjell diçka të ëmbël. Edlira, po sot do ëmbëlsohemi se është ditë feste. Faleminderit shumë Gina. Faleminderit. Do ta lexosh më thuaj, nëse do ta lëm sekret? Mund ta lexosh. Okej, okay, shpresoj ta gjej. Moment for you. Okej. Okay, unë nuk e di nëse do e gjej. Janë bërë shumë këtu. Ju shkruaj emrin. Do ta kesh shkruar në fund. Okej, okay, s'ka problem se do ta lexojmë pas pak. Oh, Migena, të falenderoj shumë dhe ishte krahasie vërtet për mua. Faleminderit. Migena u çua sepse e di shumë mirë që e di shumë mirë se profesional. Faleminderit. Shikoj që nga bukur dhe nuk kam tash fillojmë intervistën. Ide të reja. Faleminderit shumë Migena. Pas pak do të jemi në studio me Lirën, do ndjekim një video të shkurtër tani dhe do rikthehemi përsëri këtu.
Produktet kryesore për të bërë këtë baklava, e cila është shumë në mod tashmë në Turqi, janë këto. Betat, një gotë me arra, qumësht, sheqer, gjalp, çokolat dhe kakao. Këta janë përbërësit kryesore, pa tjetër që do përdorim edhe ujë për sherbetin dhe pak vanilje. Në një tenxhere do të shtojmë 3 gota sheqer. Gota nga këto, ujë që i bie 250 ml-sh. 3 gota të tilla për sherbetin. Do të shtojmë edhe 1 gotë ujë dhe më pas, kur sheqeri të jetë tretur dhe sherbeti të jetë ftohur, do shtojmë dhe 2 gota qumësht. Kjo është veçantia e kësaj baklavaje, sepse në sherbet ka dhe qumësht. Tek sherbeti shtojmë edhe një sheqer vanilje. Një paket mjafton. Në një enë tresim 200 gram gjalp. Pasi mbaruam shtrimin e petve të pak ose të parë, do të krijojmë arrat dhe do t'i hedhim të gjitha njëherë, do jetë vetëm me një shtresë arrash. Dhe më pas do shtrojmë pakun e dytë të petve. Kaq mjafton, besoj, sepse unë nuk i preferoj më të imta se kaq. Dua ta ndjej arrun, e kam shumë qef. Vazhdojmë të njëjtën procedurë si në fillim, edhe pas shtrimit të arrave. Petët një nga një i lyem me gjalp. Pasi e kemi prerë baklavan, do e fusim në furrë me 180 gradë për 20 minuta dhe më pas do e ulim në 120 gradë dhe do të vazhdoj pjekja nga dalë për 30-35 minuta të tjera. Në qoftë se ju ka mbetur qalp, pasi i keni lyer petët një nga një, mund t'ja shtini sipër petëve mbasi e keni prerë. Atëherë baklavaja u poq, e lam 2-3 minuta jashtë dhe tani do i hedhim sherbetin i cili është me qumësht.
Të ftuarit e mi e kanë ndarë mendjen shumë deri në fund të sezonit. Do të shtoj 10 kg këto ëmbëlsira kaq të mira që sjellin. Po, Edlira gjithmonë është e veçantë dritare, sepse ato që na dërgon në video thjesht është një soi, por mos son akoma dhe më e bukur këtu live. Me mua është më në fund, pas shumë tentativash për ta marrë në studio Edlira Ruzi. Edlira, mirëmëngjes dhe faleminderit që erdhe. Mirëmëngjes dhe gëzuar. Faleminderit. Gëzuar bajramit dhe për ty uroj të jetë më i miri nga gjithë të tjerët. Faleminderit. Si ka qenë kjo periudhë për ty, punë apo jo? Ka qenë punë, por jo vetëm në punë, punë edhe në shtëpi, sepse sapo jam bërë mama për herë të dytë, kështu që edhe një të gjatë. Faleminderit. Po qen ka shumë e lodhshme me dy beba në shtëpi, kështu që ne po i dëgjoni. Ishte zhurma më e bukur që mund të dëgjoni ndonjëherë. Po, her pas here dëgjoj e qara e djalit të vogël, Tomasit, kurse herë të tjera dëgjoj Baby TV në spond. Ato muzikat, ato këngët që na gëzojnë ndonjëherë. Ti ke realizuar këtu një baklava në një formë tjetër? Mund ta shuaj? Po, është ndryshe nga ajo tradicionalja. Mbase juve mund t'ju pëlqej tradicionalja më tepër. Nëse nuk heqim dorë nga ajo, sepse jemi mësuar që të vegjël. Por kjo është ndryshe, është një baklava e cila është në trend tani në Turqi. Ma tha një mikesha ime, të cilin e kam njohur nëpërmjet Instagramit, ajo jeton në Ankara, dhe gatuan në mënyrë perfekte, është shef e kuzhine, dhe më tregoj që edhe gatimet kanë modën e tyre. Për momentin, kjo baklava është në modë në Turqi, baklava me qumësht dhe me çokoladë. Dhe është fikse edhe për këtë periudhë, ndoshta të festës sot, se na vjen në ndim për ta festuar. Po, sepse lidhen gjithmonë këto feja islame me orientin, edhe është tipike baklavaja një ëmbëlsirë orientale. Është më e lehtë krahasuar me baklavan e zakonshme që ne bëjmë, baklavan standarde po e shuaj ju? Është pak më e lehtë. Edhe numri i petëve është më i reduktuar, kështu që dosdot i thua hëngra një fet, një cop baklava, nuk do ha tjetrën. Po. Por ajo është një fet më e vogël se sa ato të tjera që ky është justifikimi për gjithë ata që e duan baklavan që po ha dy me çse kjo ka më pak pet. Jo. E vërtetë, më merr shumë kohë gatimi në përditshmërinë tënde, duke qenë se tani siç te je mama e dy fëmijëve të mrekullueshëm dhe të merr kohë dhe të qendrit nën apo jo. Merë ko, gatimi pastaj është i rëndësishëm. Merë smerë do bëhet, sepse është mirë që të hamë në shtëpi edhe të gatuem shëndetshëm. Kështu që kur gatuan shëndetshëm, do të cako më tepër. Nuk është se kufizosh vetëm tek një makaron e shpejt, apo diçka e skuqur, ato gjërat e gatuara nga dalë, janë më të shëndetshme. Çfarë gatuhet më shumë në shtëpinë e Edlirës? Më së shumti, përgjithsisht. Jo, ëmbëlsirat kryesisht ëmbëlsirat kam zgjedhur të publikoj në faqen time në Instagram, por edhe çfarë kam sjell për dritaren tek juve. Por jo, nuk është se ka diçka, unë mendojmë që tjetë e larmishme, nuk do të dija ta përcaktoja në... Tandaj e diçka? Jo, nuk e di. Gjithçka. Kontakti jot i parë me ushimin, po flas me gatimin më saktë. Kur ka qenë? Kur ke thënë se okay, është një fushë mua më pëlqen, është një fushë mund dua të eksperimentoj më shumë? Të kujtohet? Jo, nuk më kujtohet, por me qënë se kam qënë njëri që i vogël që më pëlqen të haja, e shëjoja ushqimin, kështu që unë që i vogël kam tentuar të gatuaj. Një njëri që i pëlqen shumë ushqimin nuk e lë vetën në dorë të tjerëve, nuk pret nga të tjerët, kështu që kam tentuar të gatuaj vetë që i vogël, kështu që tani besoj që ja kam dalë. Gatuaj për fëmijët. Këto pyetje në dy duhet ta mbash më mend patjetër dhe sigurt që e mban mend. Kur ka qenë kontakti i parë me dritaren? Që në fillim. Që kur është hapur dritare. Që në fillim fare. Unë kam punuar me Rudinën në dy televizione kombëtare dhe diku ishim thjesht kolege, përshëndeteshim, njiheshim, por kaq më vonë unë isha regjisore emisionit të saj dritare në Vision Plus. Dhe që aty, do më thënë, kam filluar kontaktet me dritaren që kur ajo e ideoj e kryoj. Kështu që unë fillova në fillim base me ndo një shkrim, pastaj me këto gatimet, ka që Rudina që edhe më kanë zitur, vazhdimisht, sepse unë... Edhe për këto intervjist, më dha Rudina një këshirë, mos u dorëzo dres. Ftoje Edlirën deri në fund, vazhdojnë si sot dhe nuk është se më dashur shumë punë në fakt. E pranoj, ti kishe dëshirën vetë. E, po me sa duket kishte ardhur momenti që unë duhet të vija në dritare dhe kështu fizikisht në studio.
Jo vetëm me gatimet. E jo vetëm me gatimet. Ndërkohë, më tregu pak e dje për periudhën e pandemisë. Sa e vështirë ka qenë për ty apo përkundrazi ka qenë thjesht lidhur me pjesën e gatimit? Po nuk ishte shumë e vështirë sepse në atë kohë në shtëpi ka qenë më i pranishëm edhe bashkëshorti. Mm-hmm. Kështu që edhe ai ka shumë qejf të gatuaj. Kështu që gatuan edhe ai. Mos them pjesën më të madhe të kohës ka gatuar ai. Okay. Gjatë pandemisë, meqense ai pati më tepër pushim nga puna e tij, u bllokuan, ai punon në një restorant, menaxhon një restorant, kështu që puna në restorante siç e dim u bllokua, po thuajse tërësisht në fillim të pandemisë, kurse unë duke qenë se punoj në televizion, unë shkoja në punë për ditë. Ishte moment ideal për ditë. Për gjitha nënat ku bashkëshorti mund të shëndrojë në shtëpi, duhet të shëndrojë në shtëpi, kujdeset edhe për fëmijët. Edhe mund të ishte edhe të gatuaj. Edhe të gatuaj, nuk vetë drekën e darkën gati, ndërkohë unë shkoj punoj. Jo të gjitha e kanë pasur këtë lloj, domethënë, luksi. Luksi, ishte një periudhë e vështirë, domethënë, gjithsesi edhe të dilje kishte një lloj ankthi dhe presioni sepse rrugët ishin boshë dhe ishte një periudhë e vështirë. Ishte periudhë e vështirë, më mirë mos të dilje se ta të dilje të shikoj atë boshllëk. E vërtet, e vërtet. Kam përshtypjen se ti e ke përjetuar më shumë. Për ne që jemi mësuar me rrëmujën e Tiranës, edhe që e duam këtë lloj gjallërie me njerëz, ishte e vështirë. Absolutisht. Si ka qenë shtatzania e dytë? Ndikuar ndoshta edhe nga situata pak? Po jo, nuk e di mbase ve Zotit të ndihmonte të isha mirë me humorin. Kështu që nuk ndikoj. E vështirë ishte pak se marrëdhëniet njerëzore, domethënë u rralluan. Nuk mundohesha që të mos isha në kontakt të afërt me njerëzit, për aq sa kisha mundësi sepse unë vazhdova punën deri në fund të shtatzanisë, pothuajse. Vajti mirë, relativisht mirë. Me gjithë këto problemet që jo virusi e të tjera. Ti ishe mirë, ke kaluar COVID-19? Jo. Falë Zotit, nuk e vaksinuar ende? Ende, sepse akoma nuk ka studime të sakta, jo, në fakt nuk ka studime fare, janë hamendësime të gjitha, okay. Unë kam lexuar, përsa i përket vaksinimit të... grave shtatzana dhe atyre që japin gjithë fëmijës. Ende nuk dihet asnjë gjë, janë hamendësime. Kështu që më mirë të shumë. Që nuk e di, po pres, mbase do dali një studim, nuk e di. Po presim dhe të shohim se çfarë. Ndërkohë ruhemi, mbajmë distancën. Po, jo vetëm kjo, po derisa të presim të tjerët janë vaksinuar edhe. Të tjerët janë vaksinuar dhe është një situatë, po është një situatë më e qetë duket edhe nga shifrat që shohim për ditë. Momenti më i vështirë ndoshta i përjetimit gjatë pandemisë, cili ka qenë nga ana profesionale pyet se dler. Ndoshta pamundësia për të qenë në kontakt me klientët. Por ti përdore edhe dritaren në këtë rast. Po them përdore në sensin për të qenë në kontakt me ndjekësit e tu, me anë të recetave. Moment i vështirë për mua ishte kjo, dhe më thënë, kur dilja dhe shia, sepse rrugët bosh, totalisht bosh, dhe mbaj mund në fillim fare, kishte edhe një patrullim të autoblindave, dhe ajo ishte një situatë, nuk e di, duke si ato katastrofat në përfilma, kjo për mua ishte shumë e vështirë, sepse unë kthehesha, kisha edicionin e fundit të lajmeve, jam regjisore. Po, edhe kur kthehesha shumë vonë, ishte natë dhe ti nuk shihje askënd përveç ndonjë autoblindi tek tuk që patrullonte, do dukej vetja sikur po i fshihesh dikujt. Sikur ishte në një gjendje lufte tani, me vërtet e marrin në mënyrë komike, po atëherë. Por ka qenë rënd. Fillimisht ka qenë rënd, më pas me sa duket njeriu mësohet me çdo gjë. Për shtatë, jemi një qëndje lehtësisht të përshtatshëm, kjo është pak po e sigurt. Ndërkohë, po momenti më i bukur, ai që ndoshta të ka emocionuar më shumë dhe e ndjer më mirë? Më i bukur ardhja e bebit. Mm-hmm. Ardhja e bebit numër 2. Një cili që e Thomas Bland, i kemi vënë dy emra. Okej, ta gëzoj. Faleminderit. Momenti kur ti e shikon që okej, ai është mirë me shëndet, sepse gjithmonë okej, shtatzania shkoi mirë, por gjithmonë ke një lloj frike që mm-hmm. si do arrim deri në fund, si do jetë me shëndet. Ky është momenti më i bukur. Ne na kojnë që duan këto që këtej kishte një lloj tensioni. Mm-hmm. Por që neve patëm dhe një gjë shumë të bukur që na erdhi. Po, absolutisht. Në familje. Dhe tani është i zhurmshëm. Tani është i zhurmshëm. Nuk e në mamë të negative. Dhe tje, dojë të pyesë, kërë realizove këtë mësirë ka është mirë dhe baktevan, a kishe shqetësime nga zhurma, shpër që ndroshën dhe një? Tani, unë jam mësuar që ndërkoj që bëj një punë këtu, mm-hmm.
këtë jam duke shtyrë me këmbë karrocën. Ndodh kjo vërtet, sa kam parë në filma, se kam e ke parë nëpër këto video të internetit, por ja që ndodh ose un mund të jem duke ushqyer djalin e madh dhe nga ana tjetër me këmbë shty karrocën që të pushoj se qari tjetri. I vogël, sa vjeç je? Ndodh. Faktoni pari, sigurisht. I pari është 2 gjysëm. 2 vjeç e gjysëm. 2 vjeç e gjysëm që tamam është beb quhet edhe ai. Po, ato kanë diferencë shumë, jo shumë të vogël me njëri tjetrin, edhe janë të vegjël të dy. Janë të vegjël të dy, kështu që zakonisht rriten bashkë. Derisa të rriten, ne do shijojmë gatimet tek tu të Elirës. Elir, ke menduar ndonjëherë që të provosh të eksperimentosh me këtë fushë të paketimit, të dërgimit të ushqimeve ose gatimeve të tua, apo është një mundësishme? Mua gatimi më kënaq. Më thënë, është një pasion. Sepse tamam pasion mund të themi diçka që ti e bën, por nga e cila nuk është se merr fitime. Pak të në fitime monetare, materiale. Kështu që unë marrë një përfitim shpirtëror, më përmbush, më knaq, shokur knaqen dhe të tjerët me gatimet e mija është një knajsi akoma dhe më e madhe. Por që unë nuk e kam menduar të bëj këtë që thua ti. Pse? Sepse kam investuar shumë vite të tjera në një drejtim tjetër, televizioni. Kështu që nuk e kam menduar për këtë gjë. Do ishte një sfidë shumë e bukur në fakt. Kur mos tuaj kur, por që do ishte një sfidë shumë e bukur. Më mirë mos tuaj kur se nuk i dihet asnjëherë. Jo, mua më pëlqejnë sfidat. E kam nisur me përkthime, pastaj vazhdova gazetare, pastaj vazhdova mbarova shkollën për regji, kështu që si dihet. Si është puna në regji? Se më thonë që ka një super presion të vazhduesh në kohë. Kryesisht tek nëse merresh me lajmet. Lajmi ka presion, ka edhe emocion. Me lajmet po, ka një stres. Sepse do pret lajmin e fundit, asnjëherë nuk mund të jesh thua, oj, bëra të gjitha, i kam në rregull, në momentin që ti e duke dhënë një lajm, vjen një tjetër. Duhet transmetuar edhe ai tjetri. Tu më kujtohet fiksa Tinaja, e cila ka një profesionalizëm të jashtëzakonshëm kur ne i çojmë lajmin në moment fundit, dhe me të vërtetë, dhe ne kemi edicion informativ të orës 1:30 në dritare, dhe është kur jam në backstage e kupton se për cilat të lajmin këtu në skenë është pak, është jo pak, por është një super punë e ngarkuar dhe me presion të vazhdueshëm. Ndërkohë produkti pastaj nuk reflekton fare gjithë këtë lodhje. Po pjesa tjetër juaj lajmeve? Pjesa tjetër juaj lajmeve mbase është më i qetë, sepse ti ndërkohë ke pasur kohë, varet edhe nga çfarë emisioni. Ka emisione të përditshme, ka emisione të përjavshme, kështu që ti mund të kesh pasur kohë edhe një javë për ta përgatitur një temë apo një emision të tërë, kështu që mund ta marrësh pak më shtruar, por asnjëherë nuk është aq shtruar televizioni. Absolutisht. Cilat janë detyrat kryesore të një regjisore? Ja, meqense ndoshta ka dhe persona që po na ndjekin që duan të futen këtij kësaj fushë dhe këtij drejtimi. Tani varet çfarë regjizori. Unë kam mbaruar për regji filmi dhe televizioni. Paka shumë parimet janë të njëjta, por ka dhe ndryshime të mëdha mes tyre. Në qoftë se flasim për filmin, aty regjizori është gjithçka, nga fillimi deri në fund. Kurse në qoftë se flasim për televizionin, regjizori është më tepër në rolin e një koordinatori që gjithçka të shkojë në rregull. Dhe, si të thua, bën bashk punën e gjithë të tjerëve dhe finalizon, derisa del në ekran që sheh publiku. Kështu që ky është ai ndryshimi më i madh. Do kujdesesh për ndryshimin, për kamerat, dhe për speakerin, e cila tjetë edhe komode në fund të fundit, sepse ajo do përballet, ajo është portreti, fytyra e televizionit, është ikona që përfaqëson, që e çon tek publiku. Kështu që pak a shumë regjizori duhet të merret me të gjitha këto. E shikon, prandaj duhet vish sa më shpejt këtu e dir, sepse të gjithë ndoshta në dritare përgjithsisht flas, jo për ata që të njohin nga afër, të njohin nga gatimet, të njohin nga videot, nga recetat e tua, nuk njohin fantastik. Mbasëm kanë menduar edhe si kështu, nuk e di, shefe kuzhine. Me shumë mundësi se vën diskutim të ndërkohë jo. Jo, është thjesht një pasion, është thjesht një pasion. Unë thjesht her pas here, më thon këtë them që un jap ide. Se çfarë mund të bëjmë sot. Edhe është shumë e rëndësishme, sepse, sidomos tani për një grua shtëpie, po çfarë do bëj sot? Të gjitha gratë këtë kanë. Çfarë do gëtuaj sot? Për drek, janë gjithmonë dy nga pyetjet që i zë më shumë kohë në mendjen e gjithë anvistave. Po, kështu që unë besoj që është një farë ndime, kur ti thua që shiko se është edhe kjo receta, mund të bësh edhe këtë. Më rëndësishme t'ja shpjegosh hap pas hapi gjithë po. Recetën, se kjo është më rëndësishme. Në fakt e di unë jam rikthyer pak në dritare, kam kërkuar emrin Elira Ruzin dritare dhe më dolën dy
130. Me vërte? Nuk e di, unë gatuaj shumë, po nuk e di se sa kam si kjo nuk mërë ndë njerë. Ne kalum të para Faroet, kalum të linku i par, për t'ja risil ndoshta në vëmendje diçka që ka gatuar dhe për ne dhe ka dërguar këtë recetë të mirë për ne, por shumë është një recetë e ëmbër e para fare, pastaj filloj me sup me kolë shkulla. Po. Çfarë janë këto Edi? Është bishtajore, si bizelia, si thjerëza, si fasulja. Forma pak a shumë si e thjerëzës dhe madhësia, pak më të mëdha se thjerëzat, janë më të verdha. Okej, ja, marrim njërë të parën farë, një recetë ëmbën nga Elira Ruzi. Kalojmë pak më poshtë edhe që ta shohim, Elira identifikon me njëherë, por... Po, ky është një kek që ka si për rikota dhe arra. Kek i thjesht është, po si për përmban në rikota dhe ara. Unë për çdo gatim do të pyes sa kohë ka marr? Po jo, kjo nuk merr shumë kohë. Më tepër ka marr pjekja, që duhet të ri besoj te 40 minuta. Përgatitja diku tek 15 minuta, 15-20. Diku tek 15 minuta. Kemi edhe me video, por gjithë që mendoj se mund të riktheni edhe një herë këtyre linçeve dhe ne mund t'i bëjmë një ripost pastaj për ta patur parasysh. Okej, kalojmë në linkun e dytë eti me atë supën që unë nuk e dija për bërsin kryesor, por që jam stova tani, sa të rrosh do mësosh është një shprehje. Megjithatë, është mirë t'i gatuajmë tani për ver disa prej këtyre ëmbëlsirave, sidomos tani që vinë ndoshta ata afërmit tanë, dhe shpresoj të vinë. Të rikthehen nga emigrimi. Shpresojmë që të kenë mësi. Ja, kjo është supa, apo jo? Po, kjo është supa me kolë shkolla dhe po, i pas kam vënë sipër edhe tani më kujtua, presh pak të kaurdisur, sepse i jep një lloj ëmbëlsie të lezetshme. Presha, pra e ke vendosur pak? Presh, po. Ja, e shikon ta rikthyem në vëmendje që i kishim vendosur dhe këtë. Kjo është pamja nga përkatitja, apo është diçka tjetër? Po, është, jo, ajo është, vazhdon. To janë kolë shkollat, pak a shumë të zjera, po gjatë fazës që janë duke zjerë. Super, okej. Kemi recet tjetër, o Eti, nëse kemi recet tjetër, unë e dishtë gjithë ndjekësit tanë tani në dëshkojnë të dritare.net, të website-i dhe do kërkojnë për këto receta. Kemi dhe video në fakt, por unë po mendoja e tjërë që ndjekësit tanë nuk e kishë një ide të përgjithshme të videove ku ndodheshin. Kjo ndodhë sepse ne tani po sa po fillojme dhe po zërojme dhe arrojnë nga programacionet të tjera. Ne kemi një imazh, do na rrisë edhe shtinë vëmendje, për të ditur që ne Elirën e kemi në YouTube dhe e kemi në një playlist të veçantë që lexojnë gatime në dritare, ku secili nga ju mund të klikoj aty dhe të marrë këto video. Kanë qenë të vështira për të realizuar këto video Elirë vërtet? Po, varet, ka qenë edhe të vështira, sepse po të thosha edhe pak më përpara, para se të fillonim, që në qoftë se një gatim më merr gjysmëore, normalisht, në qoftë se duhet të bëj një gatim pa kamerë, në qoftë se duhet të bëj edhe video, më merr dy fishin, mos themi më tepër, sepse duhet të rregulluar dhe tavolina, ambienti, pastrimesh, vendosje, gjetja e këndit, të gjitha këto. Her pas here pastaj unë nuk është se jam e pajisur mirë me këto mbajtësit e telefonit apo ku diun se çfarë me mjetet që duan, kështu që ndonjëherë ndodh që këtë i gatuaj me një dorë, me dorën tjetër mbaj kamerën. Këto eksperiment unë do doja shumë të shikoja në backstage një herë, ose do të shpresoj që të kemi mundësi të bëjmë ndonjë video se si mundohesh ti për ato video. Ndërkohë kalojmë imazhin fryt e shpejt se harrova që tani më lajmëruan nga stafi që Dresi mos harrosh se Elira ka bebin atje tek ambient. Po shan bebi? Jo, nuk po shan. Do ta thësh po shan, se po shaka, nuk po shan, tani ka pushuar. Është kjo playlista gatuajmë në dritare, që edhe kjo është ajo që ai përmban të gjitha videot. Edi kemi imazhe të tjera për ndarë me Elira, më duket se është ai imazhi që ka ardhur këtu në studio. Ky është imazhi më i bukur. Ka shumë ai imazh që ka marrë më shumë reply në dritare. Pak të ditën ku është publikuar, gjithmonë kam patur komente, oh, sa i bukur, oh, sa mirë që ka ardhur një bebë në dritare. Elir, të pyes edhe për planet që vijnë, që vijojnë të paktën në këtë vit? Ke ndonjë plan të përgatitur? Plane. Edhe për ca muaj jam me bebin, do mundohem të jem më e pranishme në dritare. Okay. Shpresojmë që të vim edhe ndonjëherë të gatuajmë edhe këtu live. Këtë e kemi ekskluzive tani. Po, kështu që nuk po i themi të gjitha. Por që do jemi më e pranishme, kemi plane të reja për dritare. Ky është lajm, ky duhet bërë lajm, sepse sa mirë që do na vihet lira këtu live për të gatuar. Do e gjejmë si sa mirë, po pastaj do shëndoshesh. Më mirë.
Po, ma thosh ne shëndoshu më shumë. Por, jo, je mirë kështu si qi. Okay, faleminderit që ma thua dhe që më bën të ndihem më mirë. Megjithatë, unë do vazhdoj të ha nga gatimet tua, kjo s'diskutohet fare. Okay. Edhe shumë faleminderit që ishe me mua, faleminderit që më ndove dhe që e lepë bushën atje për mua. Kënaqësi edhe një herë gëzuar të gjithë. Dhe unë do para se ti kësh, do të kërkoj të lutem të më lësh dhe ti një mbishkrim nga një kujtim tënd ndaj diçka që ne ta kemi edhe. Ah, kisha e përgatitur për këtë. Kesi tek ajo kutia e prindrurit, kesi rolaps. E bën çdo i ftuar, bëri Migena para teje, bën çdo i ftuar. Por lë gjithmonë një sekret këtu. Duket sigurt ta vendosa unë në të cilën faqe do të shkruaj, por shkruaj ku të duash. Shumë pak faqe po mbleten bosha. Sa të bëjmë një përmbledhje të emisionit, ti e ke shkruar. Ishim sot me Gina Safe me Dinon, ishim dhe gjithashtu me Dira Ruzin, shumë të ftuar dhe ne kishim bër plan më përpara që në këtë ditë fest absolutisht do gëzonim së bashku. Ktu kemi edhe ëmbëlsirën që na ka përgatitur Elira, një baklava e sjellë në një mënyrë tjetër ku recetën absolutisht do ta publikojmë në dritare për gjithë që doni ta shikoni, por megjithatë edhe mund të mos e publikojmë sepse ju e keni të plotë në emision. Në sot me Jesse, mjafton të klikoni në linkun tonë në Dritare TV në YouTube dhe aty ju shfaqen të gjitha videot që ne kemi realizuar. Keni edhe videon e gatimit të fundit të Edliras. Unë e di që kaq është durimi një fëmijë për të pritur nënën e tij, kështu që për të mos e lodhur më shumë bebushën e Edliras, ne e lëmë Edliran të shkojë për pak, që ajo të shkojë dhe t'i japi përshafimin dhe sigurisht për kujdesjet që ai ka nevojë. Megjithatë Edlira na dha lajmin mirë sot që do jetë në dritare në një formë tjetër dhe pak më shumë. Ta lexoj Edlirin? Po. Okej. Qofshi të ëmbël dhe të bekat me plot diell në dritaren tonë. Shumë faleminderit Edlir. Mezi presë të shoh në dritare çdo ditë. Kënaqësi. Faleminderit shumë dhe suksese në çdo aspekt. Gjithashtu. Faleminderit ju që na ndoshët dhe gëzuar Bajramin. Unë do doja shumë që ta mbyllnim me atë video në cilën e nisëm emisionin e sotëm. E mbyllim me atë video dhe pastaj sikla dhe faleminderit shumë që na ndoshët. Mos harroni, nesër jemi përsëri live për ta mbyllur javën bashkë në orën 9:00 këtu në Dritare TV. Me këto imazhe fantastike e mbyllim dhe këtë puntatë të sotme, vendosëm ta nisnim kështu dhe ta përfundonim kështu, dhe sigurisht nuk mund ta harojmë pa përmendur edhe sponsorin ton të përgjithshëm që na sponsorizon gjithmonë veshjet tona dhe na jep gjithmonë trendet më të fundit. Ky fustan u mundsua nga Ozone Collection, që ju e gjeni të plotë dhe sigurisht e gjeni në dyqanet dhe në butiqet e tyre tek Kryqëzimi i Vasil Shantos, sigurisht tek 21-shën dhe tek rruga e Durrësit. Për çdo veshje thjesht i kontaktoni, gjithashtu kanë dhe shërbimin delivery që ju asjell kudo që ju të jeni. Unë ju uroj një ditë sa më të mbar, festoni me të afërmit tuaj dhe un po marr tani baktava që mla Elira këtu. Edhe po arratisëm bashkë me të. Faleminderit shumë. Shihemi nesër në orën 9:00.